Pas publikimit të lajmit në televizionin koha më të të gushë se edhe Komiteti Helsinku të nëshkallon gjuhën në Shqipe në billboardin kundër Këtyre dytve, ky komitet ka përmjërsuar gabimin duke zëvëncuar mesajin kryesor nga gjuhën me në gjuhën Shqipe. Nga pamit e sotme që registroj televizioni koha shqit se Komiteti Helsinku ka përmjërsuar këtë billboard. Televizioni koha ko më par pas publikimit të lajmit kishte kërkuar sjarim në emailin zyrtar se pse mesaj Në ndërkohë, dhe risa kemi pritur përgjigje në zyrtare nga Komiteti Ersinkut, ata ka ndërmarë këtë veprim duke vendosur në gjuhën Shqipe e mesajin. A e daloni gjuhën u për dalim nga të të gushti ku krejt mesajet ishi në gjuhën Macedonase. Si pas të gjitha gjasave, kjo komitet ka kuptuar gabimin dhe lëshimin e vetë dhe ka përmirësuar gabimin, sepse shumit se qytetarve që jetojnë dhe tofja në dhe tof janë shqiptar, prandaj edhe mesajet kundërdhunës dhe gjuhës uretjes, duhet të jenë të kuptueshme për banor të këtë i qytetit dhe rëthinës. Në ndërkohë për drisa kjo organizacje miret me të drejta të njeriut dhe shkeljin e lirive, institucionet e shumë të ashtetrore bashdojnë që të në përkëmbin gjuhën shqipe në mbishkrimet e tyre dhe në të tofë.